في المؤمنين الصادقين رجال شيطان رجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله Amma ba'd. Shiques të nderuar, me emrin e Allahut Azza wa Jall, sot do të fillojmë të jetojmë me stacionin e dytë. Pas përfundimit të jetës, do të jetojmë disa çaste me jetën në varr. duke e lutë Allahun Azza wa që këtë periud të jetës son që dhe të kalojmë në var të jetë jetë e kënshme dhe vend i lumëtur Trasmeton Bera ibn i Azib radiallahu anë Tregon për të dërguar i në Allahu të zë o dhe thot për deri ishim me pengamerin sallallahu alisem në Medine, pengamerin sallallahu alisem pa një grup njerës që janë të bu në bëki u Dhe pyët i pengamerin sallallahu alisem dhe tha, përse këta njerës i janë të bu në këtë vend. Ju përgjegjen për nga merit Allah dhe i thamë ja Rasul Allah, janë të bu dhe janë duke e pregadit një varë. Për nga merit sallallahu alai sallem, atëherë e thanë zitoj drejtire, i vriksuar, u ullë pranvarit, Tha Bera ibn Azib, tha usolla për rëdhvarit dhe dola para për nga merit sallallahu aleyhi sallam. Dola kërshi për nga merit Allahut, të shiqoj për nga merit Allahut, që ka të dhe vëpronë në këtë vend. Tha uli kokën për nga merit sallallahu aleyhi sallam. Janisi dhe qajti, derisa, e lagu dhe unë prana ti. E pastaj taj për nga meri Allahut, ngriti kokën, na u drejtu dhe na tha, ej ikhwani, li limith hadha ljom, fa iddu, tha o ju vlezër të mi, për një ditë si kjo, prega ditë Gjithashtu në trasmeton nga Othman ibn Afani radiallahu ta'ala anë. Ko Othman ibn Afani që ndronë të pra një varit qante deri e përlot të mje e ti. Dhe të pranishmit e pjëtën Othman ibn Afani dhe i thanë përse? Përse? kur pe kujton apo po prezenton të varri po qanë. Më shumë se sa kur pa ta kujtojmë zjarëmin nuk po qanë atë sa po qanë kur pe përkujton varrin. Tha Othman ibn Afani nga se e kam dëgju për nga merin sallallahu alisallem i cili thonte El qabru awwalu manazil al akhirah. Vare, stacioni i parë i ahiretit. Nëse shpëton në këtë vend, ajo që vijon do të jetë më e lehtë. Nëse nuk shpëton në këtë vend, ajo që vijon do të jetë dhe më e vështirë. Pra Uthman ibn Afani radiallahu ta'ala an, qante, kur përjeton të vërimin e një muslimanit, qante, kur e qiqon të varin, apo ju përmen të vari. Dhe kur u pyth, u përgjigj dhe tha, kërë stacioni parja khiretit. A i cili e ka let në këtë vendë, Ajo që vjen pas këti vendit, është edhe më e letë për ta. Dërsa rrë në zotë nëse e ka të vështirë në këtë vend, ajo që vijon është edhe më e vështirë. Gjithashtu me një transmitim, Othman ibn Afani u përgjigjë dhe të për arsien pëse qanë Othman ibn Afani në këtë vend. Tha nga se e kam dëgju për nga merin, sallallahu alaihu sallam, i cili si thonte nuk kam ba nuk kam pa vend më të mërshëm se ki vend kja është një stacion i të mërshëm kja një vend vend i vetëmis vend që a i cili a ka arrit që a ban let vetës ati në këtë vend në këtë vend shpresojmë që ajo që vijon do ta ketë shumë alet. Ndërsa runa Zot. Ai i cili s'është përgatit për këtë vend. Ai i cili mendu për këtë jetë. Ajo që vijon do ta ketë edhe më të vështirë. Amr ibn Asi radiallahu ta'ala anë, kur viziton të varezat, nëziton të u këthën të dhe bënd të namaz. Kër u pëtë Amr ibn Asi, pa këtë vej për që e vepronte, u përgjigjë Amr ibn Asi dhe tha, nga se kur i pash vëlezër të mi në këtë vende, mu kujtua, thonje pe nga merit Allahut, mu kujtuan andrat e banuasi të këtire vendeve andra e tyre ishte të bojnë namaz që tha e omeri jo sallallahu alaihi sallim qëka androjnë këta që këpushojnë në këtë vend cilë, për qëka lakmojnë dhe qëka kanë dëshirë të realizojnë tha këta ju gjelluzojnë për direqatë të namaz dyre qatë namaz. Kështë andra e banoreve të varezëve që sot je i shëndosh, ke mundësi të i bajsh dhe më shumë se dyre ka të namaz me gjitha ta për të cija nuk të len dheri sa një dit të androjsh që të këthesh, të rikëthesh edhe njëherë. Mirë po hejhatë, hejhatë e ke vështirë, e ke vështirë dhe largë dëshirës tonë dhe do të jesh. Ebul Ali, Rafi ibn i Mahran, ishtë njeri që li e pat blej me vete që finin, dhe skalon të jav apo muaj e mos të vishte me që finin dhe që ja kujton vetë sa ti jetën e varit. Rabib një këthejm, në zansi Ibni Abbasit, që Ibni Abbasi, kër e shifë të Rabib një këthejmin, i thonë të ja Rabia, të kishte pa për nga meri Allahut, do të kishte dashtë. Që ka bënë të Rabib një këthejmi? si si ja si kujton te vetes ati ditën e ndarjes Rabi ibn Khuthaim në shtëpinë e tij e pa të një varr dhe sa herë që dinte vrashtësi në zemrën e tij hinte në varr e mbulon te varrin dhe i thënë ke ya rabi' në atë të cilën lakmon ka me të mbi varë. Në atë që je dashuru e kelon mbi varë. Ja rabi, sot ke me ti i vetëmuar. Sot ti je vetëm me Allahun asë o Dhe e lezon të fjallën Allahu të zë o gjellë, që luqen që ja bojnë banort e varrezave dhe i thojnë Allahut Azza wa Jall I thonë, Rabbi rgjiun, Rabbi rgjiun i la alli ahmelu salihan fi ma të rakt. O zoti im, ma këthe, ma rikëthe, edhe njëherë, që të veproj vej pra të mira rabi rëgjëun, më kthe dhe njëher, që të shfridzoj jetën tim, të veproj vepra të mira, e hapë të derën e varit, rabi i bni Kuthim dhe i thëjke, ja rabi i, ja pra Allahu të kthej, të shikojmë, se qëka do të veprosh. Ali i bni Ebi Talib, radi Allahu ta'alan, kalai pran varrezave ndër të qerave u tha ja ahlel qubur o banor te varrezave gratë juaja janë martu shtapit tuaja, janë banu pasuria juaj është nda këto janë lajmet që, jan lajmat, që jan ja përcel mi ju cilët janë lajmet e juaja që muni të nëjë sjell një neve dhe thonë të Ali ibn Ebi Talib radiallahu ta'ala thonë të sikur që të mundësot atyre të flasin të gjithë me një zot do të këthishin thonë wa khairu zad, e të koha. Pregaditja me e mirë, për akhiret, është dhevët shmaria. Pregaditja me e mirë, me dalë për Allahut Az-Zawajjel, është friga Allahut Subhanahu wa Ta'ala. Gjithashtu të transmitohën nga jezida rëkashi, i cili, ju drejton të ba banorëve të vareza dhe ju thonde, e ju hal më këbur fi hofrati, o, o ti i vorosur në gropën të ndë, o ti i vetëmuar në këtë vend, i qëqruar me plunin me dhehun e tokës të, të ndë, Valë, në të cilit janë shokët tuaj. Kush për jo shëqronë? Dhe cilat janë veprat madhështore që i kini pa në, varëzat, në varezat tuaja. Apo në, në vendbanime tuaja. Dhe thonë të jezi dhe rëkashi, si kur që Allahu azzë o gjellë, Ja kishë mundësu atire të përgjigjen, do të kishën thonë kemi gjetë shokë më të mirë veprat e mija. Kemi gjetë qëqruës më të mirë veprat e mira. Dhe kemi gjetë vepra më më dështore është shoku i mirë që të ndimon në veprat e mira. Gjithashtu e bu umam el bahiliu, radiallahu talan, ta shoku i pengamerit sallallahu alai sallam, pasi që vërosi një të vdekur në Damask, ju drejtua varezave, banorëve të varezave dhe ju tha. Valë, cilët janë veprët që juaja, që ju shëqrojnë në vendin e veçmuartuaj, e pastaj, ju drejtu gjemotit dhe ju tha, veproni vepra të mira, nëzitoni në vepra të mira, nga se ka mundësi të venqasti të ndaheni për prej tire dhe të vetmoni në vendin e erët dhe vendin e ngusht, vetëm Allahu Azza o Gjell, ati që donë të zgjeron, jazgjeron. Transmeton Selam, selam ibn Salih radiallahu ta'ala an. Thot er, Hasan al Basriu dhe e pytëm Hasan al Basriu dhe i than, ja e basa ku ishe? Qka u vënove? Tha isha tek këvëlezërit e mi. Isha në vizit tek këvëlezërit e mi. Ato që kur të harroj më përkujtojnë ato që kur largohem nuk më përgojojnë. Ja e basa Kush janë ata vlezër që të rikujtojnë? Kush janë ata vlezër që nuk të përgojojnë? Tha janë banorat, banorët e varezave. Tha seher që të harroj, ma rikujtojnë se një ditë ka me gjithë ajo që në ka gjithë në eve janë ato vlezër që ku t'ja kthej shpinën dhe largohëm nga ato, nuk më përgojojnë. Hasanur Basriu shpesher i viziton të këta vlezër që mos t'a harron ditën e takimit me Allahun apo ditën e vetëmis. Harun e Rashidi, radiallahu ta'alan, prega diti, një gosti, një sofër të madhe, me ushqime të ndryshme, nga se haru në Rashidi, atë dit e kish ditën e gzimit. Dhe në ketë me gjlis, në ketë sofër, në ketë gosti, ftoj dhe poetin e njohur, e bu lë ata i Prezentoj në ketë vendë, dhe ju drejtu Harun e Rashidi dhe i tha, ja ebel atahia, na përshkuan Gostin, na përshkuan Bukurin e Palatit dhe vendin ku gjindemi në në ta. Unë grec ebel atahia, ja tha disa vargje, Harun e Rashidit. Ta vargjën e par i tha, Aishma beda leke salimen, fi dhilli shahikatil kusuri, jeto sa të duash, në nëhijen e pallateve, forti, fortifikatave dhe pallateve të bukura. Jusa i lejke bima shtehejte, ledar rawahi e u bukuri, jeto në këta pallate, me shërbime, منجز دم فإذا النفوس تغرغرت بزفير حشرجة الصدور تدري تارين شبيرت تآر في تذت جوكس فهناك تعلم فهناك تعلم موقنا ما كنت إلا في غروري atë ditë do të bindesh se vërtet ke qenë i mashtruar ke qenë i manipuluar atëherë unë ngrit një njeri dhe e qërtoj e bulë ata hien nga se haru në rashidi janisi me qajt dhe i thaja e bulë ata hien ne kërkuam prej teje vargjën që ja gëzon shpirtin Harun e Rashidit, e jo që e pikëllon Harun e Rashidin, nga se Harun e Rashidi sot e ka ditë gëzimi dhe nuk e ka ditë pikëllimi. Ndërin Harun e Rashidi dhe i thot, mjaft që të sohu, se mirë e ka ebul atahie. Ebul atahie, na pa po të çorruar të verbëruar. Zdeshti që verbrimin të na shton, po deshti që rrugën të na ndriçon. Ebul Atahia. Ja kujtoi Harun Arashidit, se vërtet bukuri da frem disa dit mirpo dimën ditën kur jetë jeta ite ditën e vetëmis, ditën e ndaljes prej kësa i bote dhe takimin me Allahun, do të bindesh se ke qenë i mashtruar dhe i manipuluar. Transmeton e nësib një malik radi Allahu të i cili tha, a që të regoj për ti ditë, a që të regoj për ti ditë, ditë dhe dinet që krijesat deri sot nuk kanë dëgju para ato ditë apo para ato dinet. Tha na tregon, na tregoja e Bahamze. E nësib një malik, tha dita e parë, që krijesat e Allahut nuk kanë dëgju dhe nuk kanë përjetu ditë ma të të mërshme se ajo, a ditën, kur të vjenë me lekët, ku të vinë me në prej anës Allahut, me lajme, valë, do të përgëzojnë, apo do të qërtojnë. Ditën, kur do të vjenë, thirë si prej anës Allahut asë zë dhe të përgëzon me knajtësin që Allahu është i knaqën me ti, apo Allahu azogjel është i dhëru me ti kjo dit është dit e të mërshme. Tha e nësib një malik, si kjo dit, krijesat e Allahut nuk e kanë përjetu dheri atë dit. Dhe dita e dit, dita e marje sa librit në ditën e gjikimit, valë, ka më të odhonë libri, nga me dorën e gjast? Do të amersh libri me dorën e gjast? Apo runa zot libri në do të japin në anën e majtë me dorën e majtë Këto e ndi dit, më të të mershme që kriesit Allahut s'kanë përjetu sukur këta dit dit. Ndërsa dinetët, gjithashtu më të të mershme, që si kanë prejetu kryesat e Allahut, asë zë o gjellë, ashtë nëte e parë, nëte e varët. Nëte e varët. Nëte e erët. Nëte e vetëmisë. Nëte e kërimbëve. Nëte e që eksikur kjo nat as një herë në jetën të anës ke përjetu. As një nat, si kur ajo nat, nuk e ke kalu. Dhe nata e ditë, nata ma e të mershme, që kriesa e Allahot, as njëherë si kanë përjetu, anota, ku sabahu, ashtë rinxalja, dalja, para Allahut, azze o gjell. Këto janë dinet, dhe di dit, më të të mershme, në jetën e besimtarit. Val, për këto dinet, dhe për këto dy ditë çka ke përgatit ditën dhe natën e vetmis Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregon gjithashtu se në varr ka shtrëngim Transmeton Ibn Omeri radiallahu anhuma Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Inna lil qabri dagtatan. Varri do ta shtrëngon çdo njeri. Çdo njeri. Çdo të varrosur do të, të, të shtrëngohet. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sikur që të ketë shpëtu nga shtrëngimi i varrit, ndë njëri prej krijesave të Allahut, do të kishë pëtu Saad ibn i Muadhi, për vdekje nëse cilit është lëkund, është dridh arshi Allahut. Në varimin e së cilit, kanë prezentu 70.000 me lëk, me gjitha ta, thot pe jameri sallallahu alesallam, dhe ati ju ka shtrëngu varri, e pastaj e ka liru. Pra nuk ka mundësi të shpëton askush, prej shtrëngimit të varrit, deri sa thot për jameri sallallahu alisellem, si shtransmeton Ebu Ejub e Lansariu, radiallahu anë, tha ishme për jamerin, sallallahu alisellem, në vërimin e një fëmiut, pasi që vorosëm, tha pe i nga meri sallallahu alai sallam, sikur që dëkush të ketë shpëtu nga shtrëngimi varit, do të ki shpëtu ki fëmi. Do të ki shpëtu ki fëmi. Me gjitha ta, ka dalim prej shtrëngimit në shtrëngim. Ka dalim Mes shëngimit të besimtarit dhe shtërëngimit të munafikut dhe jo besimtarit, ka dalim. Mes shëngimit të njeri të mirë dhe njeri të keqë, ka dalim. Mes shëngimit të ibadet gjyut dhe jo ibadet gjyut, ka shtërëngim mes të dashurit Allahut dhe të urejturit Allahut trasmeton nga Muhammed e Tejmi, Rahim e Allah, i tili thot, përse, e shtrëngon, vari dhe besimtarin, thot nga se toka, ashtë e ëma, nana e besimtarit, nana njerëzimit, dhe normal, se fmiu kur të këthet në prenin, në gjinin e nonës, nanë e shtrëngon. E shtrëngon. Si që e shtrëngon një familjar, gjalin e qire që janë përmalu dhe nuk e kanë pa po një kote të gjatë. E shtrëngojnë fort me dashuri, me dashni, me përmalim. Ndërsa shtrëngimi jo muslimani dhe munafikut në varë, është sikur hajnin hajdutin kur të zihet dhe të prangoset. Sikur zotriu që e zënë robin e hikur prej zotriut, ka dalim me shrëngimit dhe shtrëngimit qëtër. Thot pe jameri sallallahu alesillem. Besimtari shtrëngot, pra përqafot, e pas ta i lirot. Ndërsa munafiku dhe qafiri. Thot pe jameri sallallahu alaihi sallem, i shtrëngohet vari, deri sa i hin brinjit që njëni me qetrin dhe nuk lirot. Deri kur? Deri ditën e rinjalljes. Deri? Ditën e rinjalljes e shtrëngua në varë, i prangosur, i zandë i burgosur në varën e ti. Përse? Përshka këse Allahun e ti e ka harru. Jete e varët është jete që diqme. Në te ka sprova të që Ka sprova të ndreshme. Transmeton Aisha radiallahu ta'ala nha, e cila të regon dhe thot, ishte një gru që i fute në shtepin time, dhe ajo tha, a keni djeni se ju do të sprovoni në varët e juaja? A keni dituri, a keni njohuni, se ju keni për të sprovu në varë. Pej Ameri sallallahu alaihi sallim, kër në dëgjëj këtë fjal, tha pej Ameri sallallahu alaihi sallim, tha vërtet sprovuhën që i futët. Aisha transmitohën dhe thot kaluan disa netë që t'i vjen shpalja për nga merit Allahot dhe ta njofton se vërtet gjdo njeri pra gjdo besimtar ka për të sprovu në varë dhe i thët Aisha së rëdi Allahu të alana ja Aisha a ke njohuri se vërtet do të sprovu mi në varë preja ditë, Të regon Aisha radiallahu të alanha dhe thot, preja sa i dite për nga meri Allahut, nuk e kalon, doan dhe luqen, pa kërku strehim prej anës Allahut nga dënimi varit. I mësonim dhe fëmit, që të bojnë doa, që të lutën Allahut azze o që Allahu të strehon, të imbron dhe të shpëton nga sprovët e varët. Deri sa ta usi, e pëtë të gjallin e ti dhe i thonte, a ke, a ke kërku strehim prej onës Allahut nga sprovët e dhe gjallit dhe sprovët e varët në namazë pas lezimit e te jacit dhe salavat mi për nga merin sallallahu alaihi sallem, nëse gjali ti ju përgjitëse dhe thonte jo o baba, i thonte për sërit e namazin, për sërit e namazin. Bluqë ju Allahot, që Allahot të mbrojë nga spruvët e varët. Trasmeton Beraj i Azib, radiallahu Allahu te alan, në adithin e gëtë që të regonë, Dalja e shpirtit të besimtarit dhe munafikut. Tha pasi që të ngritet lartë në qenë, zbret shpirtin e të këtrupi ti në varë. E të vinë dime ta ulin dhe ta sprovojnë, ta pysin dhe ti thojnë, marra bukë, kush është zoti itë. Dhe besimtari përgjigje dhe thot të rabbi Allah. Zoti im, ashtë Allahu. E pisin dhe i thojnë madinuk, cili dini të ta Tha përgjigje dhe thot dini el Islam, Dini im, feja im e ashtë islami. E pisin me lëkët dhe i thojnë. Kush është a njeri i fundit që është dërgun mesin të uaj. Përgjigjet besimtari, let dhe kolaj dhe i thot është i dërguar i Allahut pra Muhammedi sallallahu alaihi wasallam e pisin dhe i thoin pre nga e ditë thot kam ledzu librin Allahut dhe i kam besu atërë në gëgjot një zonë pre lartë pre që elit dhe i thuhet sada ka apti. Ta vërtetën e ka thonë në robi im. Fa e frishu hu min e lëgjënë. Shtronja të pit e gjënënetit. Vaftahu lehu babën ila al jann hap yani një der drejt në xhennet tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nga ajo der vën ere e këndshme xhennetit shiqon kënaqësit dhe mirësit e xhennetit gëzot që njeriu do të qenë në këtë vend dalin me lekë Dhe hin një njeri dhe i thot, apo më nje, a i thot valë, ku shjeti? Vërtet, të regon fytyra ytë, se ka arë për një lajmë të mirë, po nuk të njofë, nuk të kam taku, nuk të njofë. I përgjigje dhe i thot, unë jam vepra ytë. Unë jam namazi i unë jam agjerimi i të, unë jam namazi në no të standë, unë jam lëmohësha i Un të, unë jam fjallët e mira tua, unë jam i badetet e tua, të lëmët. Në ke bojnë zmetim, në ke shërbi, në ke shëqru në dënjën, nuk kejt me qenë i vetëmuar do të shëqrojmë dhe ti në këtë vend. Atar ki i thot ja, Arab, a kimi sah, a o zoti madhë, ba në kja metin, ba në kja metin, që të hinë gjennetin e I thuet, fli, pusho, qëndro, fli sikur që flenë dhondri në notën e par nuk e zgjon atë vetëm e dashura e tij flen dhe pushon në këtë vend, duke i përjetu mirësit e gjennetit. Ndërsa ru në zotë, nëse është prej atyrëve të cilët e kanë haru Allahun, i ka mashtru epshi tërë, i ka lajthit të shejtani tërë, s'kanë mendu për armërin, po s'kanë mendu fare për jetën e varët dhe këtyre i kthehet gjithashtu shpirti në trupat e tyre në varr. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vin di melek e pyesin atë dhe i thonë Marrabuk, kush është zoti i tij? atëherë, a do të jetën me realitetin, me realitetin e haruar, me realitetin e lonën pas dore, dhe që që dhe majtës, ha, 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 nuk di, kush është zoti t'i im, vartet kam haru, nuk di, cili është dini jëtë, cili është feja jëtë, ha, ha, Ha? Tha nuk e din. Vërta e cile ishte fe ime. Kush është ke njeri që ka arë mesin të uaj? Ha? Nuk e din. Allahu azze o thot, la të rejtë, o la të lejtë, asë nuk i kushtove ko me mësu, e asë nuk e përcele urdhët e Allahut atë së vëgjell. nuk ndajt e ko me mësu, po asë nuk uveqove, e asë nuk veprove. Thotë për jameri sërëllajzërë, imë shohët me një që kichë në kupën e kresët. Thotë për jameri Allahut, me një fuqi, si kur që, ti e kishë më shu kodrave, do t'i kishtë e bën pëllun në një transmetim tjetër, thuhet se këta dimë lek vin në formë të trishtuar. E grin varrin me thoj. Shiqimin e kanë si bubulli, si vetim. Sonin e kanë si bubullim me flok të gjata. Me ngjir të zezë. Dhe e pyesin dhe i thojnë: "Ma rabuk, është Zoti i Ah. Ah. S'ka përgjigje. S'ka përgjigje se s'ka vepër. S'ka shëqërim. S'ka përqëndrim. Frigë e madhe. Vetëmi. E rësirë. Vetëm Allahun asogjel. Allahu asogjel. na paralemrojnë kura një kerim. Se këto janë qastet. Këto janë vendet صلى الله عز وجل دوتي بارفر صون دوتي بارشندرون الله عز وجل القران الكريم يثبت الله الذين امنوا بالقول الثابت في الحياه الدنيا وفي الاخره ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء الله عز وجل ايبان تبرشندرور ايبان të vendosur në përgjigje në varë besimtarët nuk ja mundson të përgjigjet mizorve dhe njerëzve të këshinj. Për atë për nga meri sallallahu alai sallam, pas i vorosin lezër të qire thënë të bëni dua, lutën për vlau në juaj, nga se ajta shpytët. Amr ibn Asim. Amr ibn Asi ishte njëri i cili kur e vorrosën porositi dhe tha kur të më vorrosni qëndroni për rreth varrit tim luteni për mua aq ko sa merr me therr një lop apo një dev dhe sa më shpërdha mishin e saj duke lut Allahun azza wa që Allahut t'na i bënë lehtë të kollaj Pra jeton besimtari në këtë vend, duke përjetu mirësit e Allahut. Jeton dhe munafiku në këtë vend, i shtrënguar, i brungosur, dhe thotë Allah azogjel, këtë dhe be abti. një një zonë për që ili, për munafiku dhe thotë vërtet, robi im ka përgënjështu dinin Allahut. Ska lodhë kokën për dinin Allahut. Ndë shtronjeni të e zjarët, hapjeni derën e zjarët, për të përjamë eri sërlozëm, nga ere keqën e gulfatë në varë, vazhdimisht në këtë vendë, deri ditën e gjikimit, të rinjallët dhe të hinë në zjarëm, ku dënimi i zjarëmit është edhe majreptë. Ne me aminin Allah të azogjel gjithashtu, në emisionin arshëm do të jetojmë me jetën në varr, me shpirtat në varr, shpirtat e lumtur dhe shpirtat e vuajtur në varr. Si do të përjetojnë shpirtat e mirë, si do të kalojnë jetën e varrit, ku do të qëndrojnë? Do të vizitohen apo jo? njëni me qetrin dhe si do të jetë halli i shpirtave të keqë në jetën e va, në varit, me emrin e Allahut do të flasme në misionin arshëm lusim Allahu na zotëll që Allahu që shpërblej me të mirat e ti në dunja dhe në akhirat për kohën që e keni nda dhe lusim Allahu na zotëll që Allahu të i bën varrezat baçe kopshte pe kopshteve të xhennetit ju lëmë në kujdesin e Allahut deri çastet e arshme wa salamu alaikum ورحمه الله وبركاته